Rikthyem transmetim të drejt për drejt në Studio Live në pjesën e dytë. Ndalemi shkurtimisht te titujt dhe kalojmë me njëherë të ftuarin që kemi në këtë pjesë. Pasi Strasburgu e quajti 21 janari një krim shtetëror, tani takon Spaku të zbuloj rolet e Berishës dhe Luzim Bashas, se cili urdhëroi gardën të qëllojnë mbi protestuesit, ku mbetën 4 persona të vrarë. Spak nis hetime për 3 vepra penale, vrasje, shpërdorim detyre dhe kryerja e veprimeve që pengojnë zbulimin e të vërtetës. Në reagimin e parë, pakor pasi Spak deklaroi se po heton dhe rolin e tij si ministër i brendshëm për 21 janarin, Luzim Basha mohoi të ketë urdhëruar gardën të qëlloj dhe refuzoi komentet për rolin e Berishës. Në reagimin e parë nga PS-ja, Erjon Braçe thotë se pushkatimet e 21 janarit do të kenë përgjegjësit e vërtetë. Xhaxhaja Alex Nikës, i vrarë në 21 janar për Report Televizion, tha se tani u hap dera e drejtësisë dhe se do të dorëzojë në SPAK audioregjistrimin në të cilin pretendon se janë provat për urdhrat e vrasjeve. Mark Nika drejton gishtin drejt Berishës. €20 milion u pastruan në aferën e incineratorit të Tiranës, thot prokuroria e posaçme, nga një grup i strukturuar kriminal, ndërsa 8 urdhër arreste të njoftuara pak ditë më parë nuk janë ekzekutuar. SPAK thot se në krye të këtij grupi ishte Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri, e të cilëve u vendos arrest në burg. Gjatë raportimit në kuvend, kreu i KLSH-s Arben Sheu tha se auditimet kanë zbuluar disa skandale në shëndetësi dhe se kallëzimet e bëra në disa raste as nuk janë pranuar. Abuzimet të mëdha, tha ai, po ndodhin edhe në qendrat shëndetësore që lëshojnë receta me ilaçe me rimbursim në emër të pacientëve që kanë ndërruar jetë. Kandidati Donald Trump u shfaq për herë të parë pas atentatit në Konventën e Republikanëve. Me veshin e djathtë të fashuar, ish-presidenti 78 vjeçar prezantoi kandidatin për zëvendës president, senatorin e Ohio-s James David Wentz. Një shpellur zbuluar në hënë, jo larg vendit ku Armstrong dhe Aldrin u ulën 55 vite më parë. Shkencëtarët italian konfirmuan se në hënë mund të ketë qindra shpella, të cilat mund të përdoren për strehim nga astronautët në të ardhmen.